Për shumë shqiptarë me banim në Kanada, emri I Antigoni Papastathit është ngushtësisht I lidhur me emisionin pasqyra shqiptare. Megjithatë, fillesat e jetës së saj artistike dhe skenike duhen kërkuar që në fillim të viteve 70. Qandej vjen edhe ky duet me të mirë njohurin Tonin Tëshana. Ajo vinte nga kënga, nga fusha e muzikës, ishte një vajzë që shquante jo vetëm për timbrin e veçantë të zërit dhe pasionin e punës, por edhe për një bukuri manitse, që çuditërisht e ruan ende dhe sot. Por nuk ishte vetëm kënga gjinia në të cilën ajo spikati. Ndonë se e diplomuar për ekonomi, Antigoni I kishte kuptuar që herët se shifrat nuk I jepnin asnjë kënaqësi. Pasioni dhe përkushtimi për artin, bukuria dhe paraqitja skenike, talenti shumë planesh dhe zëri I veçantë I dhan asaj siguri për të provuar me sukses rolin e drejtuesës së spektakleve, interpretuesës së fjalës artistike, speakeres në radio, si dhe aktores. Antigoni ka qenë ndër ato kolege që shquante për originalitetin e saj. Kur nuk u përpoqë të imitonte brezin që gjeti, por solli atë natyrën e saj në të folur, atë zërin e saj karakteristik dhe melodios, timbrin dhe pasionin e rallë, për t'i dhënë Radio Tiranës një zë vërtet interesant. Unë e kam gjetur Antigonin në radio, në 79-ën kur kam ardhurun, dhe Goni ka qenë ndër ato të parat që ka dhënë ato vlerësimet pozitive për mua. Oho, kush pa na vjen? Kush pa na vjen? Kush pa na vjen? Ajo ka ardhur për e të parë në këtë studio për të lutur në një film që gjironim onë dhe Ibrahim Uqe. Vinte nga një ansambl që kishte gjithkohon me muzikën dhe ne kure pam në Pëlqeu. Jo, nuk është qështi. Dhe këshu hyri në kinema, si të tuash hyri me një... Ka punua në shtypë shkru. Me i tuf lule në atë pyllë të asaj kohet ashpër, ku binte gjithkohon shi, si të tuash, në prag të lirisë. Ishte filmi ku ajo luante të rolin kryesor. Për partner kishte Bujar Asjeriu. E bëra si ata të policisë. Po, natyrisht që e përballoi jashtëzakonisht shumë. Ishte një vajzë me ëndra të mëdha. Ishte një vajzë që, si thua, një vajzë që në shpirtin e saj kishte shumë pikpyetje. Ishte një vajzë e pagjumë, si thua. Një vajzë që kërkonte shumë nga vetja dhe kërkonte që ato që mendonte dhe që I kishte pasion për t'i realizuar. Me një botë shumë të pasur. Një vajzë që, si thua, erdhi e barabartë me aktorët profesionistë, gjironte me Sulpitarkën, gjironte me Gimqiriaqin, si thash me Bujar Asqeriun dhe me shumë aktorë tjerë të nivelit. Hyri thjesht dhe zuri vend. Më kujtohet shumë mirë që kur mbaroi filmi ose kur u shfaq filmi në kino studio, u folën shumë fjalë të mëdha dhe njëkohësisht u tha që ç'është kjo gjetje. Ishte një gjetje për ne. Rrugës pastaj ndodhen shumë gjëra që natyrisht ato kanë të bëjnë me fatin. Familja e Gonit, një familje mrekullueshme që I dha luftës, por që hyri në radhën e atyre familjeve që u zhgënjyen nga diktatura, e nuhatën dhe e kuptuan hipokrizin e sistemit për të cilin e si shumë të tjerë punuam. Dhe kjo bëri që filli saj në mikrofon apo në kamera që ajo kishte dëshirë dhe kishte të gjitha aftësit për të punuar të ndërpritet. Po mua nuk do të më arrestojnë ata shokët e tu? Goditja ishte saj papritur po aqe dhe shokuese. Dyert e sapo qelura ishin mbyllur kështu për gjithmonë. Madje edhe filmi ku debutoi si aktore kryesore u ndalua të shfaqe. Pas viteve të vështira të harrimit dhe një emigrimi të pashpresë në Gjermani, Antigoni, tashmë mama e vetme me një vajzë, rishfaqet si artiste në Kanadën e largët. Antigoni kur nuk I humbi pasionin dhe dashuria për mikrofonin, për kameran, dhe fakti që ajo punon dhe vazhdon të punoj me shumë devocion tek pasqyra në Toronto të Kanadas, flet shumë dhe dëshmon shumë për pasionin, për dashurin e saj për mikrofonin, për dashurin e saj për të dhënë shqiptarve, si thuash, ato vlera, ose për të
përquar përmes fjalës, përmes ekranit, vlerat më të mira të shqiptarve, traditat, historin, kulturën dhe për t'i mbajtur lidhur me vendin e tyre am. Ndonjëherë mjafton një çast për të harruar një jetë, por më shpesh ndodh që nuk mjafton një jetë për të harruar një çast. Në Tiranë e kanë quajtur një meteor të filmit ose një yll që u shua shpejt, por më mirë se poeti Ivan Gjurziko, askush nuk mund ta perifrazojë më bukur dualitetin e jetës së saj. Pranver, pse kaq me dhimbje ëndrat e mia lindin e bashkë me fletët rritet që ëmbi hidhrimit. Gjethen e panjës mbaj në buzë si një dafin. Nuk erdha në këtë skaj as pak të kërkoj lavdin. Këngë të reja më dhe pranvere akulluar, por që ëmbi mallit sfle rritet në krahëruar. Në gjoksin tim tani dy pranvera dhe dy timra bashk. Më rahi në gjoks dy zemra, si në legendën e lashtë.